Ndërsa do të kemë mundësinë që edhe të komunikojmë me kolegun Sokoldema për të tjera detaje. Policia e shtetit ka bërë një bilans të operacionit zhvilluar që në mbrëmjes djeshme dhe ka arrestuar dy persona, ndërta edhe Dashamir Tafilin, 38 vjeç, i cili është kapur në Durrës, por edhe në disa qytete të tjera është zhvilluar kjo operacion. Kolegun Sokoldema e kam në komunikim në këto momente. Sokol, mirëmëngjesit, përshëndes. Çfarë mund të përcjellësh, të lutem, çfarë është, le të themi, rezultati, cili është rezultati i këtyre operacioneve të forcave RENEA-s gjatë mbrëmjeshme në disa qytete, por edhe në lidhje me autorët e dyshuar të ngjarjes në Lushnje? Po, Andi, mirëmëngjes. Në fakt ka qenë një aksion i pasdites së djeshme që ka zgjatur deri rreth orëve të parë të mëngjesit, kryesisht në disa prej qyteteve kyçe të vendit i forcave elit RENEA, ndërsa është shpërndar kryesisht në qytetet e Durrësit, Shkodrës, Tiranës, por patjetër ka ardhur edhe si pasoj e zhvillimeve që kanë ndodhur pra dy ditë më parë në atentatin me një të vdekur dhe disa persona të tjerë të plagosur dy ditë më parë në qytetin e Lushnjës. Rezultatet e këtij operacioni në fakt kanë përfunduar me një person i cili është arrestuar në flagrancë për armbajtje pa leje, Dashamir Tafili, në qytetin e Durrësit, ndërsa nga ana tjetër ajo çfarë ka patur më tepër interes dhe që siç duket më tepër rezultat në ditën e zhvillimit të këtij operacioni ka qenë edhe ndalimi i Astrit Seferit, autori plagosjes së vitit 2017, një plagosje e katërfishtë e cila ka ndodhur pra disa vite më parë. Por patjetër që në fokus kryesor të këtyre kontrolleve të kryera nga ana e forcave të RENEA-s ka qenë personat e dyshuar pra si pjesëmarrës apo si bashkëpunëtor në atentatin e dy ditëve më parë në qytetin e Lushnjës. Sipas burimeve tona brenda policisë, paktën janë dy persona të cilët janë shoqëruar për të pyetur në cilësinë e personave si të dyshuar si bashkëpunëtor në rastin konkret, por aktualisht paktën derisa në momentet që flasim nuk është se ka ndonjë fletë arresti për ta, pasi për të dyshimeve të policisë të cilat po mbledhin provat dhe për të plotësuar të gjithë puzzle-in e detajeve që kanë arritur të mbledhin efektivët e forcave të policisë dhe njëkohësisht hetuesit, jemi në kushtet kur akoma nuk ka prova konkrete, pra për të bërë të mundur arrestimin e personave që kanë qenë bashkëpunëtor apo gjithsesi edhe pjesëmarrës pra në atentatin e mirëmenduar të dy ditëve më parë. Nga ana tjetër, në operacionin e zhvilluar nga ana e forcave të RENEA-s janë proceduar edhe disa persona të tjerë për sa i përket për materialeve të tjera në rastin konkret të lotarive të palejuara, pra siç e theksova është një operacion i cili ka qenë mjaft i gjerë dhe fokusi nuk ka qenë vetëm atentati i Lushnjës, por kjo ka qenë pikë synimi i parë dhe duke patur këtë ngjarje tepër të rëndë, është vendosur që të kryhet një operacion i gjerë pothuajse në disa prej qytetet më kryesore të vendit dhe që praktikisht ka çuar në arrestimin e një personi mjaft të njohur. Andi, nëse më lejon, unë doja të bëja një parantezë për sa i përket ngjarjes të ndodhur në vitin 2017, për të cilën tashmë është ndaluar Astrit Seferi, theksoj edhe një herë tjetër që për këtë Arben Seferi ndjes Astrit Seferi janë dy vëllezër në fakt të cilët kanë qenë bashkë në këtë ngjarje dhe që praktikisht është një ngjarje e cila ka ndodhur në vitin 2017 pikërisht këtu në kryeqytet dhe si pasoj kanë ngelur katër persona të plagosur dhe kanë mundur pra me njerë pas plagosjes të largohen nga vëndi ngjarjes. Ka bërë policia dy vite më vonë njëkohësisht një tjetër arrestim të tij, por siç duket ka fituar dhe një tjetër lirinë. Pra praktikisht duket se tashmë do të mund të përballet me drejtësi në lidhje me këtë ngjarje e cila ka ndodhur rreth 4 vite më parë. Ndërkohë, nga ana tjetër, ajo çfarë duhet riktheksuar në lidhje edhe me ngjarjet e ditës së djeshme, pra të kontrolleve të shumta të cilat janë bërë nga ana e RENEA-s, edhe në lidhje me ngjarjen e Lushnjës, të paktën më shumë se 25 apo 30 persona janë shoqëruar në komisariatin e Lushnjës për të pyetur në cilësinë e personave si dëshmitar të ngjarjes apo që mund kënë patur DNA në lidhje me të dhe që duket se pa tjetër nuk është se kanë ndihmuar shumë grupin e timor pasi vazhdon të ketë një paqartësi në lidhje me pistat konkrete të ngjarjes përveç dy personave të cilët janë shoqëruar si të dyshuar për bashkëpunëtorë.